Përshëndetje të nderuar teleshikues. Unë jam Red Varaku dhe bashkë do të shihemi çdo javë në ekranin e NTV-s në emisionin më të ri, të cilin e kemi quajtur Jashtë Kontrollit. Ndoshta mund krijoj pikpyetje pse ky emër. Përse Jashtë Kontrollit? Përgjigja është e thjeshtë dhe e lehtë për të kuptuar. Prej kohësh situata politike në Shqipëri është jashtë kontrollit. Ka një majorancë e cila nuk ka një opozitë që ta kontrollojë dhe ka një opozitë e cila ka dalë tërësisht jashtë kontrollit. Krimi ka dalë tërësisht jashtë kontrollit, sepse nuk është më policia që kontrollon territorin, po janë vetë kriminalët që e kontrollojnë atë. Ekonomia është jashtë kontrollit. Mekanizmat që e mbrojnë dhe e garantojnë atë kontrollohen pikërisht për atyre ndaj cilëve ajo duhet të mbrohet, ndaj borxhi ka arritur nivelet pa kontrollueshme. Emigrimi të rinjve është jashtë kontrollit. Në fakt, i vetmi kontroll mbi rinin është kontrolli mbi pasaportat e tyre në pikat kufitare apo kur kapen në mes të detit me gomone. Korrupsioni ka dalë jashtë kontrollit, tashmë i ka kapur çdo qelizë shoqërisë shqiptare dhe është kthyer në kancerin që po i zë frymën kësaj shoqërie. Por mbi të gjitha, demokracia është jashtë kontrollit. Them jashtë kontrollit qytetarëve sepse është tërësisht nën kontrollin e një grupi individësh që po e përdorin atë për të zhvatur dhe plaçkitur këtë vend. Zgjedhjet janë jashtë kontrollit sepse në vend që të fuqizojnë qytetarët, ato po fuqizojnë çdo ditë sundimtarët e tyre. Gjitha këto do të jenë pjesë e debateve në emision. Kjo me qëllimin dhe shpresën për t'u ardhur sado pak në ndihmë qytetarëve shqiptar në një përpjekje për të lexuar dhe dekriptuar realitetin e ri politik, ekonomik dhe financiar ku ka hyrë vendi ynë. Por nuk do të flasim vetëm për Shqipërinë. Do të flasim për Kosovën, rajonin dhe ngjarje që po japin formë mi vjeçarit të ri. Dhe jo pa qëllim, kam zgjedhur të hap si parin e emisioneve me Kosovën. Kjo sepse zhvillimet në Kosovë përcaktojnë në mënyrë të drejtpërdrejt dhe fatin e zhvillimeve në Shqipëri. Duke i uruar besimtarëve musliman gëzuar Bajramin, ju uroj shikim të këndshëm në vazhdim. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Kam të ftuar zotin Sebastian Zonja, gazetar pranë MCN në televizion, dhe zotin Kedi Gëliqi, pedagog i shkencave politike në Universitetin e Tiranës. Mirëmbrëma. Faleminderit, faleminderit për ftesën. Mirëmbrëma, faleminderit. Sot do të flasim për Kosovën. Siç e dim, rreth një muaj më parë u firmos u dakordcua rreth një marrëveshje në Ohër midis presidentit Aleksandar Vučić dhe Albin Kurtit. Zoti Sebastian, si e komentoni ju këtë? Po, siç e the edhe drejt, faktikisht është dakordsim sepse nuk pati firma dhe po të shohim edhe deklaratat që u bën mbas marrëveshjes që u pat në Ohër. Ishte dhe i dërguar special amerikan, ishte Josep Borrell, ishte zyrtar të lartë evropian dhe amerikan. Ajo që ne vumë re është se serbët nuk janë të gatshëm për të implementuar këtë marrëveshje. Mës shumë t'i shohim se nga kjo marveshje përfitojnë vëndet e bashkimit evropian dhe shtetet e bashkuarat Amerikës, pasi ata ndërtojnë një hartografi për udhëtimin që do të bëjë se cili prej të dy vëndeve drejt bashkimit evropian, por edhe nga deklaratat e fundit vëmëre se Serbia insiston në mos implementimin e pikave që përfshihen në marveshjen e Ohrit. Po ju, zoti Kliqi, si e komentoni këtë situatë? Unë do të shifësha nga pikpamja e situatës brëndshme në Kosovë. Kjo lloj marrëveshje dhe reticenca ose refuzimi i Serbisë për ta mbajtë ose për ta respektu, i jep pak a shumë të drejtë në raport me opinionin publik, kryeministit Kurti dhe Petvendoses, e cila pretendon që Serbia në gjithë procesin e negocimit të stabilizimit apo të njohjes nuk e ka të sinqert, edhe nuk e ka për ta pasur kurrë të sinqert. Deri diku kjo është një farë prove, por nuk e di sa kjo do të merret më pas parasysh nga faktori ndërkombëtar. Po të pak nga pikpamja e faktorit brendshëm, shënon deri diku një lloj çlirimi të qeverisë, sepse edhe tregon të paktën që qeveria edhe për sa i përket procesit të asociimit të komuneve serbe ka arritur që të gjejë një lloj gjuhe ose të ndryshojë specifikimin e gjuhës. Dhe specifikimin teknik të asaj që ka
më përpara ishin ishte asociacioni komunale serbe me termin e vetë menaxhimit. Dhe nga kjo pikpamje të paktën qeveria ka treguar që ato që nuk e ka pranuar përpara, që ka qenë procesi i etnicës, të paktën diku e ka citush ka përmbajtur efektet negative që ka sjell marrveshja e që kanë shkruar Mustafa dhe Thaçi në me Kosovën. Zoli Sebastian, çfarë faze përfaqëson kjo marrveshje, le të themi, në procesin e zgjidhjes së ndërgjithshme midis Kosovës dhe Serbisë? Për mua nuk është në një fazë avancuar për ta zgjidhur këtë mos marrveshje mes palëve. Nuk është se po flasim për të shkuar drejt një marrveshje finale për njohjen reciproke. Kemi parë ajo që mua më ka shqetësuar faktikisht në fillimet e veta, administrata Biden ka qenë një administratë e cila ka vënë theksin tek njohja reciproke. Ndërkohë tek marrveshja e fundit shohim që nuk është vënë theksi tek njohja reciproke. Pra është ajo që po e quajmë një artografi apo roadmap për të shkuar drejt ndarësimit në BE apo drejt njohjes reciproke pa e përmendur njohjen reciproke. Besoj se është e largët njohja reciproke mes palëve. Besoj, siç e thash edhe më herët, se Serbia është sërish një pengesë shumë e fuqishme, jo vetëm për Kosovën, por thuajse për të gjithë stabilitetin ballkanik. Është një vend autokrat, është një vend që ka lidhje të forta me Rusinë, është një vend i cili përdoret si proksi nga Rusia në Ballkan për shumë çështje të ndryshme që kanë bërë me dezinformimin së fundmi. Për shembull, është një çështje që është hapur dhe kishim dhe zyrtarin lart amerikan i cili mbriti në Ballkan për të folur për dezinformimin, sepse zyra ruse janë hapur aty dhe është bërë problem si për NATO-n, por edhe për vendet e tjera që janë rrotull Serbisë. Dhe për të dalë tek ajo që the më herët, nëse kemi të bëjmë me një lloj avancimi, nuk shoh avancim në këtë pikë. Shoh se një lloj retorike të fortë që përdor Vučić në vendin e tij, ndoshta për të legjitimuar pikët e veta, për të legjitimuar veten dhe për të legjitimuar politikën prej cilës ai vjen, por gjithashtu edhe në Kosovë po të shohim ka është për të lavdruar konsensusi politik që ato kanë sa i përket marrëveshjes së Ohrit, por në krahun tjetër shohim edhe aty një si thua, një retorik të fortë politike e cila ndoshta bëhet acide ndonjëherë, siç është bërë edhe retorika politike që kemi parë ne në Tiranë. Pra kemi provuar ndoshta mbi shpatullat tona se ç'është retorika e fortë acide. Dhe edhe në Kosovë mund të shohim se kundërshtitë kanë qenë të forta ndaj marrëveshjes së Ohrit nga opozita. Ka pasur dy pika ku ato e kanë kundërshtuar themelimi i asociacionit dhe çështja e kishës ortodokse serbe brenda në Kosovë. Pra ju mendoni që kjo dakordësi, le të themi, nuk është se do të prodhojë një zgjidhje të shpejtë ngërçim midis Kosovës dhe Serbisë. Po ju zoti Kolliçi, si e parashikoni se do të si do ta kemi ecullim a do kemi në një shpejtësi të re në lidhje me avancimin e si thua e njohjes reciproke atë qëllimit final? Po, ajo që mbetet për të parë është ne nëse shohim se si u zgjidh ngërçi politik, po flasim parë një kështu një kundërshtrim historik. Se si u zgjidh ngërçi politik në Serbi mbas viteve 2000, pam rënien e regjimit Miloševićit, zëvendësimin me një regjim të ri më demokratik, i cili në një farë mënyrë i hapi rrugën Serbisë, i hapi rrugën disa proceseve. Proceseve të integrimit evropian të Serbisë, ose të një farë mënyrë të pranimit të Serbisë në bashkësinë e vendeve evropiane. Ky ka qenë momenti kur, pra momentin në cilin në Serbia shkëputet nga e kalumja, nga e kaluar që i lidhte me Miloševićin në regjimin e tij. Kam përshtypjen që Vučići në Serbi na paraqet në një formë i trajtes më të zbrazët, po të njëjtën formë regjimi si kurse ai Miloševićian. Dhe vetëmja mënyrë se si mund të jepesh zgjidhje çështjes së Kosovës, do të ishte ose çështjes së njohjes së Kosovës nga anë e Serbisë, pra përmbushjes gjithë atyre, gjithë atij procesi që ka filluar nga fundi viteve 90 të tutje, do të ishte ajo e një ndryshimi të regjimit
në Serbi. Gjë që për momentin është tejet e vështirë. Kjo pra do të çonte drejt. Pra në qëfëse do të kishim një rëndje të regjimin të Vučićit dhe zëvëndësimin e këti regjime një regjime demokratik. Pra një munges të vullnetit Vučić për të... Mënyra se si është ndërtu ligjërimi politik në Serbi, mënyra se si është ndërtuar pozicionimi Serbis në rajon. Serbia në rajon ka kërkuar që të ndërtoj një rol i cili parashikon si një vënd të rrethuar nga armiqë. Dhe për këtë arsye, Serbia ka bërë çështë mundur këto vite që të rrisë kapacitetet e veta. Ushtarak është një vendet me shpenzimet më të larta ushtarake për frymë popullësie në Ballkan. Dhe shumë herë më tepër se sa fqinjët. Ndofta kjo është bërë edhe për të pasur, edhe për të rritur një lloj statusi, pa patur si qëllim në një konflikt të mundshëm. Por për të vendosur një lloj statusi. Më lejo të shtoj një gjë. Pra koncepti kryesor në këtë lloj mesi ajo që shohun është ndërtimi i botës serbe. Pra si Vulin, si Vučić, si dhe politikanë të tjerë e kanë këtë lloj koncepti që është për të ndërtuar. Te koncepti, ky koncepti i botës serbe, ajo që ne na shqetëson më shumëti, është çështja që ato e shohin Kosovën ende si pjesë Serbisë. Duke e parë Kosovën ende si pjesë të Serbisë, të gjitha operacionet që zhvillohen, po të shohësh me kujdes, edhe ditët e fundit kemi parë që në Serbi për shembull po formohet një klasë politike ose grupacion politik, le ta themi, pro-perëndimor. Dhe për çudi, ky grupacion politik sulmon Kinën dhe Rusin, por nuk e sulmon asnjëherë Vučićin. Dhe janë disa artikuj Foreign Policy dhe Foreign Affairs që kanë dalë sa i përket kësaj teme, faktikisht ku ceket lehtësisht kjo lloj teme. Dhe ajo që do të thëja, pra bota serbe është ajo që ne na prish punë në këtë mes. Pra për ta parë dhe për të shkuar në themel çështjes. Mos heqja dorë nga kjo lloj retorike. Mos heqja dorë nga retorika që Republika Srpska është pjesë e Serbisë. Avancimi i mëtejshëm me tezën se bota serbe do të realizohet, shpejt do të realizohet një ditë. Pak ditë më parë, po të shojmë me kujdes, Vučić tha, jini të sigurt ju serbët në veri të Kosovës, se një ditë aty do të rikthehet ushtria serbe. Mos e kam kuptuar gabim, por nga përkthimi që kam lexuar, tha një shprehje të tillë. Tani, çfarë do të thotë kjo lloj gjëje? Kosova thot që dëgjoj, unë dua që ta bëj të firmos për këtë marrëveshje dhe dua që të avancoj. Aty ka pika të cilat me të vërtet janë në dëm të Kosovës. Aty është Zajednica, është brenda, e quajmë, si thua, vetë menaxhim, apo jo vetë menaxhim, aty është brenda asociacioni. Aty është kisha serbe, e quajmë, japim me pak autonomi, apo me shumë autonomi, aty është, po atë tek ajo marrëveshje. Tani, çështja në këtë mes është, Kosova po thotë unë dua që ta firmos. Dhe Kosova është, le të themi, në kushtet ku kërkon që të zgjidhë konfliktin e saj. Për të mos shkuar, le të themi, drejt një konflikti të ngrirë, për të mos shkuar drejt presionit madh ndërkombëtar, dhe për çudi gjithmonë në bëhet ne presion. Çudi pse nuk i bëhet po kaq shumë presion edhe serbe. Dhe në këtë mes do doja të thoje, e shoh pak të largët, e shoh shumë të largët kohën kur me të vërtetë do të bëhemi fqinjë të mirë për të ndërtuar një përfitërim të përbashkët në bashkimin evropian. Se ndoshta nuk do të bëhemi miq të mirë, po le të bëhemi fqinjë mirë së paku, por as këtë nuk e duan serbët. E kuptoj. Do të thotë që keni ndonjë gjë për shtuar apo po pak a shumë këto trajtesë dhe këto linja janë, si të mos përmëse e përket Serbisë, pra ideja për të pas një pozitë politike dhe ushtarake relativisht fort në Ballkan, natyrisht kjo do mvishet edhe me një ligjërim të natyrës simbolike. Sepse fundi e fundit, ose më sakt, Vučić ka pretendon një farë mënyrë, një lloj ringritje apo rizgjimi apo riformatimi të rolit Serbisë. Dhe natyrisht kjo duhet luhet edhe në aspektin simbolik. Dhe në këtë pikë hyn Kosova. Por unë nuk e besoj që edhe vetë serbët e besojnë që Kosova mund të jetë pjesë, mund të bëhet ndonjëherë pjesë e Serbisë. Ama veriu i Kosovës shërben
pikërisht për të legjitimuar këtë lloj pretendimi. Pra mbetet, të paktën është një shenjë, por pavarësisht se serbët janë pak në Kosovë, është një popullsi që ta quash minoritet etnik, është pak vështirë nëse merremi dhe shohim se çfarë janë minoritetet etnike. Pra një minoritet etnik në kuptimin e të qenit, por në kuptimin e të drejtave që mund të ketë. Pra, ajo pjesa e veriut Kosovës do të mbetet gjithmonë si një plagë të cilin Serbia do ta gërvijë. Zoti Kniçi, këtu do të themi edhe diçka faktikisht, që të shtojmë edhe diçka. Zoti Kurti, në premtimet e fushatës ti, ka thënë me të drejtë, dhe kjo duhet ishte bërë, që unë do ta filloj nga poshtë dialogun. Pra do të shkoj tek serbët atje për të parë problematikën e tyre. Ata janë shtetas të Kosovës. Ata kanë të drejta, ashtu si çka çdo shqiptar në Kosovë dhe çdo qytetar i çdo etnie tjetër. Është i vont, nuk ka nisur ky lloj dialogu. Nuk ka nisur për të shkuar dhe për t'i pyetur me të vërtetë se çfarë shqetësimesh ata kanë. Ka qenë pjesë e fushatës së Zotit Kurti dhe ai gjithmonë e thoshte dialog nga poshtë. Dhe akuzat ja bënte Thaçit që ti je ai që po i izolon, le të themi, apo po i lën në dorë Beogradit. Dhe nuk e kanë nisur. Po, përsa i për unë kam... Faktikisht kjo është e vërtet deri diku, sepse kemi të bëjmë me një zonë. Po të marrësh dhe po të bësh një lloj paralelizmi nga pikpamja ekonomike, veriu i Kosovës është një rajon relativisht i pazhvilluar, relativisht i varfër. Dhe është shumë e thjeshtë ndërtosh edhe raporte klientelare dhe varësie nga një qendër siç mund të jetë në Beogradi. Mm-hmm. Dhe këtu është problemi që arkitektura kushtetuese e Kosovës i ka dhënë një pjesë të popullsisë shumë herë më tepër pushtet nga ajo çka meriton. Dhe paradoksi është këtu që edhe këtë pushtet që kjo pakicë ka nuk e ushtron dot në mënyrë parasovrane, le të themi, parasovrane në kuptimin e asaj që brenda një sovraniteti që ekziston në Republikën e Kosovës. Pra, të pajtohemi me faktet, ne jemi brenda këtij territori, le të përfitojmë nga më të mirën e mundshme për ndërtu një jetë paqësore. Po çfarë ndodh tash? Problemi është po prapë mbeten në kuadrin e kësaj varësie dhe varfërie. Gjë që i bën shumë herë më tepër të varur nga Beogradi, sepse dhe numrat janë të pakët. Klasë për i popullësi diku ke 100.000 vetë, ndofta edhe më pak. 60 deri në 80. 60 deri në 80.000 vetë, që është infinitesimale. Raport me një shtet i cili mund të ketë përqendrimin etnik homogjen nga më të lartët në Evropë. Zoti Varaku, duhet të kujtoj një gjë faktikisht. Kam qenë në Mitrovic, kemi qenë për të raportuar sa i përket incidenteve që ndodhin në kufi dhe kaluam Mitrovic Veriut dhe i pam të gjitha ato zonat aty, ishim me stafin, me gazetarë dhe kolegë të tjerë. Dhe ishim në Zveçan, mos gabojmë, po kemi qenë Zubim Potok, kaluam Leposavicin, ishin të gjitha këto qytetet, komunat, le të themi, ku janë me shumicë serbe. Më bëri përshtypje në një gomisteri ku ndaluam, dhe po flisja, po i thoshe që dëgjoj dua që ta rregulloj këtë se ka rënë goma e makinës etj. Dhe po fliste shqip normalisht siç flasim ne. Dhe në fund fare tha, po ti tha e dita që un jam serb? Po më pusqesha, i thash, jo, i thash, ti flet shqip. Edhe erdhi kë Mitrovicaku tjetër, ishte bash shqiptar. Edhe tha, po tha, edhe gjatë luftës ta ka qenë këtu, tha me ne, etjerë. I thash unë, po ç'është gjithë kjo zhurmë, i thash unë, që po bëhet, ç'është gati për luftë, ka ardhur ushtria, mund t'i ushtria, ne kemi çu forcat speciale atje. Beogradi, tha, ato tha e din, tha. Por i thash unë, a do ma thush këtë për para kamerës? Ajo që tha, diqo tha, po më nxorre para kamerës, tha nuk e di se çfarë ndodhë. Pra atje ka shantazh. Atje ka me të vërtet, nga ajo që lexoj dhe që kam dëgjuar në dorë të parë, ka me të vërtet dy rroga që i jepen, sepse marrin rrog nga shteti i Kosovës, marrin rrog nga shteti i Serbisë, marrin ndihmë nga shteti i Kosovës, marrin ndihmë nga shteti i Serbisë, etj. Por ka dhe shumë shantazh. Për shembull, nëse dikush ndryshon targën, shkojnë dhe i djegin makinën.
Ne dalim tek një pjesë tjetër e emisionit, e cila lidhet me reagimet e opozitës në Kosovë në lidhje me dakordësimin e marrëveshjes në Over. Do të shikojmë dy inserte dhe kërkoj komentin tuaj në lidhje me, me insertin e dëshuar. Po. Inserti numër 1. Këto dy marrëveshje, produkt kurtit, të ridizajnuar nga ai, janë bërë kritere evropiane për Kosovën dhe për Serbinë natyrisht. Tani më nuk ka rëndësi çfarë mendon e bën Kosova, por nëse dojmë antarësim në BE, ajo duhet përshtatet veten me këto kritere, qoftë me kurtin në qeveri ose me këtë qoftë pas ti. Dhe përshtatja nuk kufizohet vetëm në ligjet brendshme të Kosovës, por dhe në ndryshime kushtetuse, e nëse do një shembo i shqeqani fëqin tajnë në rajon. Në perspektiv shtetare, mësë shështja se kush farë bën, dhe mësë kërënësi pas ndryshimeve ka shpeshta, në perspektiv shtetare, kur ti ka shëndruar një marrëveshje bazë, pa një ujën e të, me drejta vetë menaxhuese për sërbet, dhe me status politik për kishën ortodokse sërbe, si kriteret pandë ndryshushme për Kosovën në rrugën e saj drejt bëjesë. Që keni ndoj një komend për atë që sa u pam? Është një retorika e opozitës nuk është se sjell në një gjë të re në Kosovë. Retorika e opozitës mbështetet mbi një mendim të përgjithshëm i cili ka ekzistuar më parë dhe vazhdon të ekzistojë mbi atë që në fund të ditës ka një kushtëzim të brendshëm të Kosovë që i vjen lëvizjes vetëvendosje nga të qenit pjesë e një ambienti politik në të cilin rrotullohen edhe aktorë LDK, PDK. Pra është e ngjashme, kjo është retorika nga njëri krah. Dhe në anën tjetër është një retorikë e cila sjell në mendje që fund e fundit Kosova është një vend me suverenitet të kufizuar. Në këtë mënyrë, çfarëdo që të jetë premtimi i kurtit brenda një kuadri demokratik, është i vështirë që të materializohet dhe në farë mënyre kjo marrëveshje këtë tregon. Është vështirë për kurtin që të dali për kunder marveshjeve cilet janë nëshkru nga pikpame ndërkomtare, duke pas parasysh edhe këtë kushtëzim që ekziston në bi Kosovën. Mu nuk më duket e parë nga kjo pikpame, më duket një reagimi cili është totalisht i pritëshëm. Nuk është se ka në një të re. Pra, nuk është se ka në një të re. Ama duhet parë që duhet... Nëse do të ishin në pushtet sot opozita, cili do të ishte reagimi i Zotit Kurti për të situatë? Kjo mbetet për të parë. Unë them që minimalisht një nga fitore të mëdhaja të lëvizjes vetëvendosjes dhe të Zotit Kurti, paktën në mendimin tim, është që nuk ka pas një qasje hiperdogmatike. Pra, i është përshtat, ose ka tentu, që të gjejë një moment përbashkët mes ligjërimit dhe programit politik dhe situatës politike. Nuk mundet që të jetë, ne kuptojmë që sido që të veprojnë forcat politike, në fund ditës, politika ka të bëjë edhe me një moment kompromisi. Pra kompromisi nuk duhet vazhdohet, nuk duhet të anashkalohet si pjesë e politikës. Sipas meje, Kurti erdhi në pushtet pikrisht duke qenë dogmatik dhe sot është, nëse mund të themi, pragmatik. Pra ka veshur atë kostumin e politikanit, i cili, si thua, edhe justifikon ndonjëherë piruetat që mund të bëjë. Dogmatik në çfarë kuptimi? Nuk mund të vish në pushtet faktikisht pa qenë dogmatik, themi drejtë. Pra ti ke një linjë dhe me atë linjë ti mbush mendjen e qytetarëve që unë mbaj këtë linjë. Pra jam i majtë apo jam i djathtë, jam i qendrës, etj. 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 Dhe në këtë pikë, ky lloj dogmatizmi është i rëndësishëm. Jo dogmatik në kuptimin e keq të fjalës, siç mund të ketë qenë në kohët e shkuara të verit etj. Etj. Por të ruash një bindje të caktuar që ka një kufi për mua, ka dhe disa vijat kuqe.
Dhe kjo është e rëndësishme për çdo politikan, themi drejtën. Pra në qoftë se përfshim atë rrafshin etik brenda kësaj dogmës. Dhe Kurti në këtë mes ka qenë shumë dogmatik. Jo të pak, po ka qenë shumë dogmatik. Sot, po ta shohim, Kurti është pragmatik. Në çfarë kuptimi nga një dogmatik i kthyer në një pragmatik? Ndoshta, nga sa ne mundemi të lexojmë, ndoshta pushteti është ai që të vesh një kostum tjetër nga ai që ti do të mbash. Është puna e asaj shprehjes që thoshim gjithmonë, duket ka qenë për çështjen e Sirizas në Greqi, pse nuk ve kravat kreu i Sirizas, dhe pastaj u detyrua që në takime të rëndësishme të vente kravat. Kështu edhe çështja e Kurtit, pra ti do të dukesh paksa si majt, si revolucionar, pastaj detyrohesh kur takon Bidenin, kur takon Antony Blinkenin, kur takon Angela Merkelin apo kancelaren Scholz tani, detyrohesh ta vesh atë kravatën. Edhe sa i përket opozitarizmit që bënte Kurti, në disa raste ka qenë me të vërtetë një lloj opozitarizmi që ndoshta ka sjellur pasoja për Kosovën. Pse e them këtë lloj gjëje? Ne dim që Zajednica apo asociacioni që po e quajmë tani, apo vetë menaxhimi që po i vëmë një emër tjetër sërish, Kurti ka bërë protesta masive, dhe me të vërtet duhet kishte protesta masive. Por ne nuk bëm një, as njëherë një pyetje. Si do të zgjithë të Kurti këtë loj problematike? Dhe dyta, si pyetje që duhet bërë në këtë loj rasti është, ore pse e firmosën edhe Mustafa edhe Thaçi? A ishte kaq i fuqishëm presioni nga baronesha Katherin Ashton, duket ka qenë atëre negociatore? Çfarë ndodhi me presionin ndërkombëtar? Sepse sot, është Kurti i cili ai po e vuan këtë presion të jashtëzakonshëm ndërkombëtar për çështje të ngjashme. Pra ju po thoni Sebastian që zoti Kurti ka ndryshuar. Çfarë komenti keni ju zoti Kliçi për këtë? Po çështja e ndryshimit ose un pakën e kam pas zotin Kurti në këtë formë. Është zoti Kurti është një gjenerat e nat pak histori politike që ka pas Kosova është i përket asaj gjenerate e cila nuk është rrit me frikën ose me raportet intensive me ndërkombëtarët. Një nga premtimet që zoti Kurti ka bërë është që jo vetëm që do të kundërshtonte Zajednicën, por të paktën tek zoti Kurti ndërkombëtarët do të gjenin ose do të gjenin partnerin e tyre, i cili partneri i cili do mbronte aq sa është e mundur ose më shumë se ç'ishte e mundur në interesat politik të Kosovës. Dhe kam përshtypjen që ky pragmatizmi politik ose këto lëshimet që zoti Kurti bën, si thosh, rikthejnë në mendje pikërisht këtë lloj logjike që fund e fundit është negociatori më i mirë i mundshëm që Kosova mund të kishte pas. Ka edhe diçka tjetër që mund të shtohet që ka një lloj ose temporitmi që mban zoti Kurti me shtyrjet e vazhdueshme ose me rezistencën që ai bën, mbetet po u them që mbetet për të vlerësuar. Gjam pak me Ahmet Zogun në këtë lloj rasti, sepse nuk është se nuk ne kemi dalë jashtë traditës tonë politike. Ahmet Zogu, mbreti i shqiptarëve, kishte një tezë shumë interesante në diplomaci dhe po e parafrazoj pak thjesht nga të gjitha leximet që kam pasur për periudhën e tij. Duhet me dalin treg, thot edhe mos me ushit. Pra ti do të dalësh, do bësh marrëveshje, por nuk do të shitesh. Dhe po ju sjell një ngjarje shumë interesante për këtë çështje, sepse personazhet politik që ne kemi pasur kanë pasurinë e tyre në jetëshkrimin dhe në veprimtarinë e tyre që duhen lexuar ndonjëherë politikisht. Është rasti kur Zogu vjen nga Jugosllavia, vjen me rusët e bardhë në Shqipëri dhe jugoslavët dërgojnë një general, mos gabohem, ku prisnin që të kishin marrëveshje me Zogun për çka mund të kishin rënë dakord në Jugosllavi, pavarësisht se dokumenti që qarkullon me aq sa undi nuk është i vërtet për një pakt mes pashiqit, mund të ketë qenë një marrëveshje gentlemanësh. Zogu do të lidhej me italianët në këtë mes. Dhe çfarë bën? Organizon një protestë jashtëzakonisht aty të madhe jashtë, organizon vetë Zogu dhe i thotë, ju kërkoj falje, i thotë sepse nuk më lejon populli që të lidhej me jugoslavët sepse nuk i do serbët. Pse e them këtë lloj gjëje? Do shkosh, do negociosh, do flasësh, por në fund fare çështja është që mos u shit. Çështja është që ti do të shkosh për të ndërtuar maksimumin, për të marrë maksimumin e interesave të tua, dhe do të shkosh për të dëgjuar se çfarë tjetri ka për të thënë.
ne sot kemi në krah edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe Bashkimin Evropian, për shkak të vlerave që bashkëndajmë dhe për shkak se Kosova është një demokraci që ka marrë më shumë pik në indekset e fundit edhe se Shqipëria, dhe duhet thënë se për ta përfunduar në këtë pik, më ngjan pak me Ahmet Zogun në këtë mes. Më fjalë ju përmendët faktorin ndërkombëtar. Kjo është shumë e rëndësishme dhe momenti i tyre paka shumë sa vjen edhe bëhet më i qartë. Po para se të bëj një pyetje të rëndësishme për ju, do doja që të shikoni insertin numër 3. Këshilltarit e Departamentit Amerikan të Shtetit Derek Chollet në janar të këtij viti zhvilloi një vizitë në Prishtinë ku foli për themelimin e asocionit të komunave me shumicë serbe. Zyrtari i lartë amerikan vuri theksin tek rëndësia e krijimit të asocionit, pasi sipas tij është një detyrim ligjor, por që themelimi duhet të bazohet në kushtetutën e Kosovës. Përpara gazetarëve i deklaroi duke thënë: "Dua të jemi qartë se ne nuk e mbështesim dhe nuk do ta mbështesim një organizim të tipit Republika Srpska. Nuk po i kërkojmë Kosovës asnjë angazhim që nuk është në pajti me kushtetutën dhe vendimin e gjykatës kushtetuese të vitit 2015. Parlamenti i Kosovës i ka ratifikuar marrëveshjet e Brukselit dhe gjykata kushtetuese ka thënë se është e domosdoshme të themelohet asocioni i komunave me shumicë serbe, gjë që ne besojmë se e bën këtë një detyrim ligjor për qeverinë e Kosovës", tha Chollet, duke nënvizuar se zhvillimet e tensionuara në veriun e Kosovës vitin e kaluar vetëm sa e kanë theksuar rëndësinë e themelimit të asocionit. Kosova dhe Serbia duhet të përfshihen urgjentisht në bisedimet e lehtësuara dhe të drejtuara nga Bashkimi Evropian, që do të çojnë drejt një marrëveshje gjithëpërfshirëse për normalizimin e marrëdhënieve me njëjen e ndërsjellët në qendër. Kthehem sërish në studio. Zoti Kliçi, si e mendoni ju se është le të themi forma amerikane, forma që mbështesin amerikanët në lidhje me asociacionin? Kam përshtypjen që amerikanët duan, Shtetet e Bashkuara të Amerikës duan thjesht të mbarojnë një proces. Dhe kjo intereson. Kjo urgjenca lidhet me mbarimin e një procesi. Mirë po, nëse në përpara këto procese mund të ishin automatike, pra mund të kryeshin relativisht me thjeshtësi, sot paktën ajo që ka bë kryeministri Kurti është pikërisht kjo pjesa e tentativës së një negocimi ose të peshimi akoma dhe më të madh. Edhe unë këtë urgjencën amerikane për të mbyllë e shoh në presionin që i bëhet, qoftë edhe ligjërimor Kurtit për t'i dhënë fund procesit, të paktën njërit prej proceseve që lidhet me marrëveshjen. Dhe besoj që nga kjo pikpamje, këtu të pasaj duhet me pa edhe pjesën tjetër. Pra këtu nuk është vetëm çështja, sepse shpeshherë çështja është relativizohet në një raport që ka Shtetet e Bashkuara të Amerikës me Kosovën, por duhet me pa edhe pjesën tjetër. Nga kjo pikpamje them që Zoti Kurti të paktën ka tentuar të luaj edhe nga pikpamja diplomatike, edhe duke dhënë një farë peshe, duke dhënë një peshë ose duke rezistuar. Dhe ajo marrëveshja e famshme që nuk është marrëveshje po është dakordsim, në fakt, në gjuhën diplomatike, një, nëse nuk e kam kuptuar gabim, është një marrëveshje e mirë, është një marrëveshje për cilat palët nuk dalin të kënaqura në mënyrë të barabartë. Nëse më lejon ndërhyj për një gjë faktikisht. Zoti Kliçi, si e sheh mbylljen e një procesi përballë afrimit të Serbisë në NATO dhe në Bashkimin Evropian? Kjo është pyetje për mua shumë e vështirë. Unë kam, do të bëj një këtë kalim të vogël. Jugoslavia, ish Jugoslavia, merrni që nga koha, që nga periudha e post-Versajës, deri nga fund të Luftës Botërore, ka qenë një prej vendeve kyç për shtetet si Franca dhe për ato që kanë qenë asë kohë fuqitë e mëdha në Ballkan. Ka qenë mersisht i rëndësishëm. Dhe në vitin 90, kur fillon bie muri i Berlinit, ishte kandidati e parë për të bërë pjesë e komunitetit ekonomik, komunitetit evropian atëre, aso kohë që vetëm i komunitetit ekonomik, por për shkak të luftës civile, ai proces u ndërpre.
ka një dëshirë mërësisht madhe dhe është relativisht e kuptushme për ta absorbuar Serbin brënda një hapsire europiane dhe për të neutralizu në influencë ruso-kineze. Unë kam përshtypjen që më tepër sa influencë ruso-kineze është Serbia jo që luan me, ose tenton të luaj me perëndimin, me dy porta. Është shteti që ka ushtrinë më të fortë, është shteti ndoshta me popullsinë më të madhe, është shteti me GDP-n më të madhe. Në Ballkanin perëndimor. Në Ballkan, po. Në Ballkanin perëndimor. Po pra, është shteti që ka investime më të mëdha, qoftë le të themi nga Bashkimi Evropian dhe nga vende të tjera. Janë gjithë të pranueshme. Tani të gjitha këto çështje. Amerika a nuk sheh një partner që mund të bëhet i besueshëm pas një dekade? Un kam përshtypjen që Serbia nuk ka për të qenë kur partner i besueshëm, ajo që e mban peng është e kaluara vet dhe sepse ka diçka që të gjitha grupimet politike që tentojnë të vinë pushtet në Serbi kapen tek retorika që ka të bëjë me luftën Kosovë dhe me të kaluarën e Jugosllavisë. Ajo është pjesë e rëndësishme e ligjërimit. Që ju përmendët një urgjencë që kanë Shtetet e Bashkuara për ta mbyllur këtë që ata e konsiderojnë damar i hapur në Ballkanin Perëndimor. A mendoni ju se kjo urgjencë do të realizojë shumë shpejt objektivin që kanë palët për njohje reciproke? Nuk e besoj, një reciproke nuk e shoh. Unë maksimumi që mund të shoh në një periudhë afat shkurtër ose afat mesme është një lloj zbutje e Serbisë në raport me zbutje, në raport me Kosovën, me ndërhyrjen ndërkombëtare, por dhe pak dhe diçka tjetër për çështjen e integrimit të Kosovës në hapsirën evropiane. Unë kam një përshtypje shumë të fortë që po të bëjmë edhe disa analogji të tjera. Për shembull, vende që sot akuzohen si parçe të regjimeve autoritare ose të qeverive që kanë sjellje të forta autoritare, flas për Hungarinë, Poloninë, ndoshta deri diku te Bullgarinë, flas në hapësirën e Bashkimit Evropian. Këto vende nuk janë futur me një leadership autoritar brenda Bashkimit Evropian, dhe unë nuk besoj që Bashkimi Evropian do të dojë integrimin brenda të një vendi i cili ka një regjim i cili cilësohet si autoritar. Dhe kjo është diçka shumë sensitive. Për çfarë arsye nuk do? Për shembull, Bashkimi Evropian ka vendosur që nuk do vende të cilat kanë probleme me fqinjet. Pse nuk do të donte një vend i cili ka probleme me autoritarizmin? Për shembull, ka hapur të gjitha kapitujt Serbisë njëra pas tjetrës. Ka hapur kapitujt në Shqipëri që dhe ne nga vetë Departamenti Amerikan i Shtetit dhe nga Bashkimi Evropian kemi probleme me demokracinë, pra cilësojmë demokraci hibride. Pse jo, nuk e lejon atëherë? Kam përshtypjen që flasim për diçka tjetër. Flasim për diçka tjetër, autoritarizmin serb unë jap një dimension të theksuar ndërkombëtar, duke vënë theksin. Pak nga pikpamja retorike, një sekondë. Qytetarët e votojnë, qytetarët e duan. Të flasim një minutë. Trim këtu. Vetë mënyra se si është ndërtuar ligjërimi politik sot në Serbi e përjashton integrimin evropian si perspektivë. Pra unë nuk besoj që një votues i mesëm serb, i cili voton për Vučićin, të pranoj integrimin Bashkimin Evropian. Ne kemi parë rastin, po të bëj analogji, për Poloninë, kemi parë një tentativë për një polexit, për një dalje të Polonisë, që ka qenë një hipotezë që partia në fuqi e ka diku hedhur në tavolinë, po pastaj e shtërheq, po unë nuk shoh te ky regjim që kemi tani, pra dallimi mes Shqipërisë edhe Serbisë është fundamental. Shqipëria është një regjim autoritar i cili nuk mund ta themi regjim autoritar, por ka një orientim thelësisht autoritar, por është një lloj autoritarizmi me natyrë private, në kuptimin që i referohet vetëm një ambienti të vogël. Ktu dhe kaq, këtu jemi. Autoritarizmi serb është ka shpërfaqje me publike dhe ndërkombëtare. Pra, imagjinoni sikur nesër të ishte pjesë e Bashkimit Evropian, një vend si puna e Serbisë dhe bloku i vendeve me cilat vet Bashkimi Evropian do të kishte probleme, do të bëheshte akoma më i madh. Tashmë Hungaria, është tashmë Polonia.
Po nuk mund t'ja shtojnë këtë pjesë. Autoritarizmi serb ose regjimi Vučićit ka dhe një dimension ndërkombëtar i cili lidhet me mënyrën se si Vučić ka ndërtuar atë, se si ka ndërtuar profilin e vet politik. Pra e ka ndërtuar në logjikën e një lloj revizionizmi. E revizionizmi në natyrë territoriale, simbolike e kështu me radhë. Dhe janë premisa të cilat bien ndesh me proceset e integrimit. A nuk janë po ashtu, nuk po them autoritare se s'kan pushtet, po a nuk janë revizioniste, a nuk janë po ashtu refraktare, po ta themi të gjitha lëvizjet ekstreme në Evropë, qoftë ato komuniste, qoftë ato naziste? Do të bëjmë një lloj, do të kemi pak kujdes në këtë pikë. Jo. Ndryshe duan ta rinë. Rishikimi i historisë është një moment. Gjalli narrativ tjetër. Jo, një sekond. Në raste në vitin 1990, diku nga vitin 1992 u bën zgjedhje para në Hungari. 90-të na diçka e tillë, mbërzi para në Hungari dhe frika më e madhe e opinionit publik ndërkombëtar ishte se do fitonte një parti e ekstremit djathtë. Po kjo parti kishte si objektiv revizionizmin territorial. Problemi i të djathtave sot në Evropë është që të djathtat sot nuk pretendojnë revizionizëm territorial. As Polonia nuk as qeveria polake, as Hungaria si vend nuk pretendon revizionizëm territorial. Fakti që ti një Rusis territoret e pushtuara të Ukrainës, fakti që ti një Rusis, Krimen, dhe fakti që ti legjitimon agresionin rus ndaj Ukrainës, ky revizionizëm territorial është në vetë. Kush e bën? E bën Vučići apo e bën Orbani? Fakti që Serbia nuk i vë sankcione. Jo, fakti që Hungaria thot nuk është punë për mua. Fakti që ekstremet në Evropë thot kjo nuk është çështje imja, po nuk kam se të merrem unë. Po themi thuajse të njëjtën gjë. Po themi pak a shumë të njëjtën gjë. Ideja ime është kjo që Serbia në vetvete është problem, si nga pikpamja e brendshme, edhe nga pikpamja e marrëdhënieve me jashtë. Për mua si po të kisha qenë si le të themi Shtetet Bashkuara të Amerikës ose Bashkimi Evropian, do ta kisha edhe në rastin, edhe në momentin që jemi, do ta kisha shumë problematike një marrëdhënie me Serbinë. Ajo që kam përshtypjen Shtetet Bashkuara të Amerikës ose Bashkimi Evropian kërkon të bëj, po flas për Shtetet Bashkuara të Amerikës, është një lloj tentative për ta tkurur ose për ta brenda shkruar këtë dimensionin e revizionizmit territorial që Serbia po kërkon ose më saktë ka si ide. Serbia revizionizmin territorial kam përshtypjen që nuk e shef thjesht nga pikpamja ushtarake, por e shef edhe nga një farë mënyrë si nga pikpamja e ushtrimit të drejtave demokratike. Pra, te fjala vjen, po të marrim një shembull, një lloj integrimi jo informal të Republikës Srpskas me Serbinë. Ai është të drejtë. Këtë dhe thot, unë thot dua thot që serbët bashkohen dhe të kenë një qendër në Beograd. Unë dua bashkimin tim kombëtar. Tani unë nuk mund t'ja pamundsoj atij nëse unë dua për veten time. Tani si do zgjidhet? Kjo pse nuk e zgjidhim dot këtë mosmarrveshje? Unë këto janë mosmarrveshje të cilat do të jenë shumë të vështira për t'i dhënë një përgjigje. Ka një lloj të paktën që nga lufta e dytë botërore ka qenë shumë problematike ose më saktë të vetmit shtet, i cili t'i dha mundësia që të kishte të bënte prodhonte ndryshime apo revizionizëm territorial, ka qenë Bashkimi Sovjetik. Pra të gjitha lëvizjet tektonike në Evropën lindore, që çon në ribërinë e kufive të Rumanisë, Hungarisë, Polonisë dhe Çekoslovakisë ishin sepse pika e rëndësishme ishte Bashkimi Sovjetik. Në të kundërt, të gjithë pjesëmarrësit në luftë, pas luftës së dytë botërore, jo, një sekond, nuk e kërkuan që të ruanin statu quo para luftës. Do doja që të dilnim në një përfundim faktikisht. Fole për të djathtën pak më herët, për të majtën, për ideologjinë etj. Si e sheh çështjen e bashkimit kombëtar shqiptar? Si mund ta realizojmë sot? Atëre, çështja e bashkimit, kjo është pika më problematike e cila vetëvendosja ka thënë shpeshherë që do të bëhet, do ta bëjmë, dim ta bëjmë. Tani a mendon se mund ta bëjmë, kur do ta bëjmë dhe si do ta bëjmë? Ky është një proces cilin mund ta shohim në disa momente. Në një lloj bashkimi, i bashkimi but është i bashkimi i cili nuk është problematik. Bashkimi but, unë flas për të gjitha mundësirat dhe mënyrat e bashkëpunimit. Dhe është pasaj bashkimi fort, që është bashkimi territorial, i cili jep një status tjetër juridik ndërkombëtar ose ndryshon statusin juridik të vendit.
Ky natyrisht është më problematiku. Vendet e Bashkimit Evropian, vendet evropiane në përgjithësi janë tmerrsisht të ndjeshme ndaj këtij problemi. Un kam përshtypjen që Kurti për momentin ka është tërhequr apo pak nga kjo tezë? Jo, s'besoj që është tërhequr sepse mund të luhet me një lloj ambiguiteti shumë të fortë. Pra, në momentin që un flas për të drejta sociale, zhvillim si të është një farë mënyrë një lloj shteti cili tenton të kufizojë efektet e neoliberalizmit, atëherë mbi bazën e këtij lloj mendimi ose këtij vizioni, unë mund ndërtoj një sër raportesh të buta, të cilat mund të mos jenë problem, mund të mos japin problematicitet dhe mund të ofrojë në një farë mënyrë një lloj integrimi mes shqiptarëve dhe kjo mund ta bënte atë bashkimin politik mund ta bënte pak më të thjeshtë. Sebastian, për të bërë më konkret, është njoftuar se në 2 maj do të ketë një takim tjetër midis Kurtit dhe Vučić. Çfarë pritet të ndodhë në këtë takim dhe a mendoni se do të ketë një dakordsi në lidhje me asociacionin sepse thuhet që çështja kryesore që do të diskutohet është çështja e asociacionit. Çështja e parë që shtrojnë serbët në tavolinë është asociacioni. Çështja e parë që shtrojnë shqiptarët në tavolinë është njohja. Tani këtu hyn diplomacia në këtë mes dhe se si do të shkojmë ne drejt njohjes dhe serbët se si do të shkojnë me të tyre drejt asociacionit. Çfarë parashikoni se do të ndodhë në botë? Parashikoj që do të jetë kemi një sinjal të rëndësishëm, mendoj unë, liberalizimi i vizave është një sinjal që liberalizimi i vizave është një karrotë në lidhje me raport me Kosovën. Ky është perëndimi në raport me veten s'pari, sepse kishte getoizuar shqiptarët, vetëm shqiptarët në Kosovë. Pra ju për shkak konsideroni një sinjal i cili tregon ai është sinjal, por perëndimi s'pari rregulloi raportet me veten. Si i rregulloi raportet me veten? Ke getoizuar shtetin më të ri, me moshën më të re, me vitalitetin më të madh dhe në të njëjtën kohë i cili ka psuar një nga traumat më të rënda të dekadave të fundit. Dhe e getoizon dhe thua që kam teknikalitete dhe kam disa probleme këtu të brendshme dhe mua nuk ma lejojnë që nuk ma lejojnë. Pra, një e drejtë që i është dhënë shtetit Kosovës e mohuar për një kohë shumë të gjatë. Tani për ta lidhur pak me situatën. Diplomatikisht ajo është një karrotë që i është dhënë Kosovës për t'i treguar që tani dëgjoj se do t'i bëjmë disa gjëra, do t'i ndërmarrim disa reforma. Un kam bindjen që Kurti nuk do ta themelojë asociacionin. Dhe jam i bindur që nuk duhet ta bëj themelimin e asociacionit. Nuk ka asociacion pa njohje. Asociacionin sipas kërkesës së Shteteve Bashkuara të Amerikës. Jo, as sipas kërkesës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Po i ka deklaruar që do të bëj do t'i lejoj vetë menaxhimin komunave serbe. Në qoftë se asociacioni është sipas kushtetutës së Kosovës, është shumë mirë që ai të themelohet. Në qoftë se asociacioni nuk është sipas kushtetutës së Kosovës, nuk është mirë që të themelohet. Ndash ta kërkoj. Kushti kryesor i amerikanëve është amerikanët janë miqt më të shtrenjtë. Amerikanët janë aleatët strategjik. Amerikanët janë ata të cilët na ndihmuan që ne të pavarësojmë Kosovën. Ndërhyrja e NATO-s ishte vendimtare që Kosova sot të jetë e pavarur. Por në të njëjtën kohë, edhe amerikanët kur të ulemi në tavolinë për të folur, duhet të themi që ne nuk duam një Bosnjë të dytë. Nuk e duam një Bosnjë të dytë. Dhe ata janë të mërsi shumë të kuptueshëm në këtë pikë. Thelbi kërkesa amerikane këtu qëndron, tek mos lejimi një krijimi dhe thelbi përgjigjes tonë gjithmonë do të jetë që ne nuk do të lejmë themelimin e një Republike Serbska të dytë. Merr kushtetutën e Kosovës, më gjej një kushtetutë të dytë në të gjithë botën, e cila të japë vendet e rezervuara në parlament. Zonat e rezervuara, t'japi rroga, t'japi drita, t'japi ujë, t'japi të drejta më shumë se çdo vend tjetër i botës. Më gjej një kushtetut tjetër. Hajde të gjejmë një kushtetut tjetër në këtë mes. Në këtë lloj kuptimi, serbët do të vimë në asociacionin, ne do të shkojmë me njohjen. Nuk ka asociacion pa njohje dhe unë besoj për këtë kam bindje se Kurti do ta mbajë këtë lloj qëndrimi që nuk ka asociacion pa njohje. Do njihemi. Pastaj do të shohim se çfarë do të bëjmë për asociacionin. Por që të destabilizoj Kosovën me kishën serbe brenda,
Për shembull është Dušan Bataković, një historian serb, i cili shkruan se i përket kësaj çështje që ka qenë i atashuar pranë kishës serbe. Dhe të hapësh problemet që sot janë në Maltezi, të hapësh po një të problemet të hapësh dhe në Kosovë, kjo për mua do ishte dritë shkurtësi. Dhe unë besoj dhe kam bindjen se Kurti nuk do të bëjë diçka të tillë. Pra ju në një formë nuk prodhon. Po parashikoni që Kosova do të vazhdojë të mbetet në agoninë deritanishme. Jo, Serbia do të mbetet në ëndrat e së shkuar dhe Kosova do të avancojë në demokraci. Sepse në çastin që ne shkojmë dhe ulemi për të njohur me njëri tjetrin, dhe ti më thua unë nuk të njoh. Por bëj këtë, bëj këtë, bëj dhe këtë, sepse pastaj ku i dihet mund të të njoh. Atëherë çështja është ti rri në agoninë tënde dhe në krimet e duart me gjak që ke nga e shkuara, është si puna e Macbethit i cili lante duart nga gjaku dhe i fanepseshin fantazmat. Kjo është Serbia e sotme. Ky është Vučić i sotëm si ish ministri i informacionit. I fanepsen krimet e kryera në Kosovë. I fanepset çdo lloj krimi që është kryer dhe genocidi që është kryer aty. Kosova do vijoj rrugën e saj drejt demokracisë. Kosova me liberalizimin e vizave do të vijoj rrugën drejt themelimit të një transparence më të mirë, do të vijoj rrugën ku edhe ata që sot janë në Hag do të dalin dhe le të dalin të pafajshëm dhe do të vijoj rrugën që UÇK-ja ishte një luftë shtrimtare. Serbia letrim me mitet e veta të shkuarës. Kur e parashikoni zoti Priti që mund të ketë një njohje reciproke pas unë jo, jo thash edhe në fillim, pa një ndryshim Beograd, pa jemi një përballi paradoksi, ti ke, se Sebastiani e ritheksoj disa herë, gjë që unë nuk e bëra, se unë e marrë si të mirë qënë që Kosova është një shtet me i demokraci tashmë të konsoliduar. Kosova fatë mirësisht e ka pas këtë karakteristikë që herët, për shkak të një të shumë arsye, por edhe për shkak të një roli shumë interesant që ka emancipuzi, ka pas edhe lëvizjeve të vendosin këto kohë, sepse është ajo që i ka dhënë temporitmin ndryshimeve politike dhe dhe sistemit partive në Kosovë. Po, pra kemi një Kosovë demokratike, cila përshtatet ose hynë atë idealin e një vëndi cili mund të bëhet një antar i Bashkimit Evropian. Dhe anën tjetër kemi një Serbi e cila do të vazhdoj të ruaj një logjik autoritare. Do të ruaj, do të akonda... Jo, ideja ime është që pa pas një ndryshim, pa pas një ndryshim, një rënit regjimit Beograd, i cili do të doj të marri parasysh një fakt, i cili është i pa, është tashmë, është i dhënë. Nuk ka arsye që Serbia të konsideroj akoma Kosovën si pjesën e saj. Bile, Sebastiani foli edhe për kishat. Në dalim shumë i madh mes Serbisë edhe mes kishave serbe, mes kishës serbe në Kosovë dhe asaj serbe në Malin e Zi, janë njerëzit. Pra, në qofë se ti ke një komunitet, i cili është relativisht i vogël dhe i pakët, dhe i cili me shumë gjasa nuk do të avancoj si ngarkesë demografike, edhe institucionet tila si kisha serbe pavarësisë e ekstraterritorialitetit që mund të marin, pa njerëz janë mbeten pa në një mision të qartë. Sebastian, të dielën mbahen zgjedhjet në veri, si i parashikoni të qeta? Faktikisht, ky është leitmotivi, pra të qeta apo me trazira. Dhe duhet të thënë se unë jam i mendimit, Serbia dëshiron që të shtyjë për para incidente. Arsyeja pse të kërkon të shtyjë përpara incidente është për të treguar se serbët në Kosovë janë të pasigurt. Dhe është mënyra se si ajo të ndërtojë narrativën e saj për të rikthyer si vendi i cili siguron mbrojtjen ndaj tyre. Por unë kam besimin se të dielën zgjedhjet do të jenë të qeta, ka plot serb në Kosovë, të cilët si që përdorim në këte i kanë sytë në balë dhe din shumë mirë që ato tashmë janë nën shtetas kosovar dhe duke qenë nën shtetas të Kosovës me pashaportën e tyre, ata duhet ta ushtrojnë të drejtën e tyre. Shteti ka marrë të gjitha masat e ministria për të mos u bërë as edhe një lloj incidenti. Po, do të akuzojnë legitimitetin të zgjedhjeve nëse aty nuk përsa ko, po pra, përsa ko, lista serbe
nuk mori pjesë në këto zgjedhje. Me dëshirën e saj, kandidatët janë, atëherë këto ekzojnë të gjithë legitimitetin. Nuk mundet që ne të shtymë zgjedhjet për çdo rast ku ti thua që unë nuk vi në zgjedhje. Kandidatët janë, legitimiteti është, vendet e Quintit kanë reaguar një muaj më para, pra vendet e Quintit janë SBA-t, Gjermania, Franca, Britania dhe Italia, kanë reaguar dhe kanë shprehur keqardhje për mos pjesëmarrjen në zgjedhjet e listës serbe. Dhe është shansi i Zotit Kurti që të tregoj se fitoria e Leposavicit, Zubin Potokut dhe e komunave të tjera me shumicë serbe, Zotit Kurti duhet të tregoj ditë çoj investime, duhet të tregoj që është ai i cili me të vërtet ua bën më të qetë dhe më të mirë jetën qytetarve të Kosovës. Pikrisht atë që ai ka bërë deri më tani, po ta shohim me kujdes, duke ndjekur disa politika sociale dhe duke shpërfaqur këtë lloj dimensioni, mendoj se duhet se s'bën të dhuroj sa më shumë paqe dhe qetësi për serbët atje dhe ato ta bëjnë dallimin se sa i rrezikshëm është Beogradi kur kërkon të ngjall probleme me barikadat, edhe se sa mirë ndihen nën shtetin e Kosovës, nën kushtetutën e Kosovës. Faleminderit që të kisha në studio, zoti Sebastian. Faleminderit. Faleminderit që të kisha në studio, zoti Kliçi. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, bashkë takohemi javën që vjen.